I merë më shkullë, e qështë e ke po deklaratë në ambasadoricët? Deklaratë e lakt. E lakt? E lakt. Te qështë e nge po Dardangoshi? Qështë e meritojnë. Të qëllët? Qështë e meritojnë, këta që të vajo ka adresu. Qështë e këmë po? Mirë. Nëse e lamë me ka një fjalitë. Jo, se lamë me ka një fjalitë. Ti, po, normalisht që krejtjetë në keqenë kopju, s'ki nevoj me kopju, zgjera u. Okej. Që e përdu me nejtë që kopju. Mirë. Ishka kopjon. Lutën. Hadi ka një fjalitë. Ylli, një fjalitë. Një fjalitë, deklaratë që du të më marë seriosisht, vjen prej një shtetimik që është të jetë i rëndësishëm për ne. Vesari Meri, një fjalitë. Për deklaratë. Po, ka qenë këgja godice, edhe, do më thonë, jo vetëm fjalia se e tilë, po kontekstin që në ka folë. E parëndësishme. E parëndësishme. Komplet. E parëndësishme. E qëtu që a po qëtë me ngu ma gata. Jo, përdo, lirimit me spjegu pëse është e parëndësishme. Po, dhe që e po më interesant se... Dima në e shtë tjo vlo. Do më thonë, se dushim e për shumë e do. Se pas ka më një zmenë. Unë e më në rakë të rinë të tamë. Që gërë dushim. I mërë. Gjithë raporti me Shtetet e Bashkuarat Amerikës në vazhdimësi i dëgjuam deklaratat, i ka përmledhur ekipi i debat kluzit gjitha deklaratat bëra ndër vite. Po, deklarata ambasadorit sëtë natërështë se duhet më utrajtu unë besoj seriosisht, për shak se nuk kemi të bojmë me një deklarat në vetë vete, po kemi të bojmë me raporte mardhanjen mes dy shteteve, përkacish mes Kosovës, edhe aleatit kërësor që e ka Kosovës, e ishdash me pas Kosovës, që në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ambasadori edhe në të kalumen, jo vetëm ambasadori, po zyrtar tjerë, departamenti shtetit e tjerë, janë të regu gogjatash për me deklarata që i kanë dhënë karshi Kosovës për katësisht mos përmbushjes obligimeve nga ana e Kosovës për çështje të ndryshme në radhë të parsaj për këtë dialogut dhe jo vetëm. Dhe kjo e ambasadorit, edhe pse e thënë në një mënyrë tjetër fare prej të më parshmëve, është një sinjal se me gjitha të Shtetet e Bashkuara të Amerikës e kanë seriosisht dhe nuk kanë vend ato spekulimet se sidomos militantëve të partisë në pushtet se me gjitha të Amerika diçka tjetër flet publikisht po edhe toleron zotin Kurz dhe qeverin me ndërmarr veprime të ndryshme veçanërisht në veri të vendit. Nëse të rrecim në paralele me deklaratën që para disa vjetësh ka thonë ish ambasadorja, dalimi është shumë i madhë, për shak se atëherë vetë vendosja ka qenë në opozit, nuk ka pas, si më thonë, fuqi vendimarëse për çështje të rëndësishme të shtetit, ndërka që tash po flasim për një deklarat që ambasadori Amerikan, Shtetet e Bashkuara të Amerikës, në përmjet ambasadorit, e japin për kryeministrin, i cili është personi që merë vendime.